Ja, çfarë ndodh nëse zgjoheni herët? Sipas një studimi të fundit të kryer në Kanada, njerëzit që zgjohen herët në mëngjes janë më të lumtur se sa ata që zgjohen vonë. Kjo për një arsye shumë të thjeshtë. Mëngjesi transmeton mjaft energji pozitive dhe njerëzit janë më të lumtur në këtë periudhë të ditës. Studiosit e Universitetit të Torontos kanë arritur në përfundimin se kur zgjohet herët, ka më shumë mundësi mirëqenieje. Ndryshe ndodh me trupin që zgjohet vonë, që janë kryesisht të rinjt. Ata që e kanë të vështirë të ngrihen nga krevati në mëngjes janë dembelët që e nisin ditën vonë dhe paritën. Gjatë anketës në të cilën morën pjesë një grup prej 450 personash dhe një grup tjetër prej 300 personash, ka rezultuar se grupi më në mosh kishte tendencën të zgjoheshin herët në mëngjes, kurse ata më të rinjt flinin vonë në darkë dhe si rjedhoi zgjoheshin vonë edhe në mëngjes. Nga personat e grup moshës rreth të 60-tave, vetëm 7% flinin vonë, ndërsa nga grupi të rinjve vetëm 7% kishin një jetë me ritëm në mëngjes. Personat më të vjetër në moshë janë ata që japin më shumë energji pozitive sesa të rinjt dhe ata zgjoheshin më herët në mëngjes sesa të rinjt, deklarojnë studiosit. Dhe përfitimet janë disa që i referohen më së shumti kohës dhe qetësisë. Koha për të ngrënë mëngjesin, koha për aktivitet sportiv, koha për të përgatitur për punë dhe koha në trafik. Të zgjohesh herët në mëngjes ndikon në mirëqenien emocionale. Njerëzit e përfshirë do të ndihen të shëndetshëm sepse ata flenë mirë. Një gjumë e cilësi ka efekt pozitiv në sistemin imunitar, ndoshta për shkak se kjo normë përputhet më shumë me organizimin e shoqërisë.